Grupi ekspertëve i caktuar nga gjykata apelit për zbardhjen e dinamikës së vrasjes së Pirin Xhuvanit në Elbasan ka hedhur më shumë dritë rreth përplasjes që ndodhi vetëm pak ditë para zgjedhjeve parlamentare të vitit 2021 mes anëtarëve të dy grupimeve politike. Në seancën e së martës, grupi i përbërë nga tre ekspertë, dy privat dhe një policist shkencore, e referuar analizimit të pamjeve të kamerave të sigurisë, por edhe provave shkencore, ka dalë në përfundimi se viktima Pirin Xhuvani ka patur pranë vetes një person të armatosur që ka qelluar me armë zjarri, sipas tyre nisur nga gzhëra dhe gjetur në vendngjarje, por edhe gjurmët e barutit që u gjetën në rrobat e Xhuvanit, provohet se ka patur të shtëna me armë nga persona të tjerë, përveç arber paplekajt. Grupi ekspertëve përjashtoi mundësinë që viktima Pirin Xhuvani të ishte i armatosur apo të kishte qelluar me armë, por referuar pamjeve të kamerave të sigurisë, provohej se ai shkoi në vendin ku ndodhi përplasja, i shoqëruar me disa persona. Në lidhje me dinamikën e ngjarjes, ekspertët i thanë gjykatës se Arber Paplekaj duket në pamje teksa tërhiqet në momentin që dy grupimet nisin të konfliktohen fizikisht, duke marrë pozicion mbrojtjeje. Kjo për shkak se ka identifikuar persona të armatosur nga grupi tjetër. Gjatë seancës, ekspertët kanë ngritur dyshime se konflikti armatosur nisi nga krahu ku ishte pozicionuar viktima dhe sipas tyre është qelluar me disa armë në drejtime të ndryshme. Arber Paplekaj u dënua me 22 vite burg nga gjykata e Elbasanit, korikun e kaluar, për akuzën e vrasjes me dashje, por përmes avokatit të tij mbrojtës, ai ka kërkuar gjykatës së apelit rikualifikim të veprës penale në vrasje në kushtet e tronditjes së forta psikike.